Një nga mjeshtrat e poezisë shqiptare, Lazgush Porareci, ka ardhur për publikun shqiptar në një dimension të ri, atë të piktorit. Lazgushi dhe ëngjëjt e pikturës titullohet ekspozita e parë me punimet e tij, të cilat nisin me një vizatim të tij që në moshën 16 vjeçare e mbarojnë me piktura të viteve të fundit të jetës së tij. Ato janë mbledhur me shumë kujdes dhe përkushtim nga dy vajzat e Lazgushit, Kostandina dhe Maria, të cilat të thonë se shumë pak e dinin që babai i tyre, poeti i madh shqiptar, është diplomuar për pikturë në Akademinë e Arteve të Bukura në Bukuresht. Ka qenë pikërisht atje në këtë qytet ku ai ka realizuar edhe disa nga punët më të bukura të tij, kryesisht në gjininë e portretit. Por ky personazh i madh nuk do ta çonte përpara këtë pasion për t'u kushtuar tërsisht poezisë dhe letërsisë në përgjithësi. Si u arrit në këtë çelje të ekspozitës së Lazgushit, me sa përkushtim i keni mbledhur pikturat e tij? Me një përkushtim të llaktarshëm, një përkushtim që mund ta bëj vetëm një fëmijë për prindin e vet. Me shumë dashuri, me shumë mundim, edhe sot ndjehem sikur kam fituar një betejë se është kurorzuar gjithçka e mundimit tim. Ajo që ka shumë interesante në këtë ekspozit është se ajo i ngjan më shumë një ditari të jetës së Lazgushit. Fytyrat më të dashura të jetës së tij janë shprehur në këto vizatime, mbi të cilat ai ka hedhur edhe shënime të ndryshme. Dhe ashtu si në poezitë e tij të famshme kushtuar figurës femërore, ashtu edhe këto piktura dhe vizatime i referohen kësaj figure, duke ngritur gjithnjë e më lart atë në piedestalin e poetit.